Bllokada në kufirin Kosovë-Maqedoni është në rrugën e zgjidhjes, njoftojnë zyrtarët në Shkup. Të njëjtën zëvendës kryeministri kosovar Hajreddin Kuqi do të vizitojë Shkupin dhe për këtë vizit kryetari i BDI-s Ali Ahmeti e ka njoftuar edhe ambasadorin e BE-s në Shkup, Ajvo Orav. Zgjidhja e përfolur është mundësia që Kosova më 15 shtator të heqë bllokadën për mallrat maqedonase, kurse Maqedonia në fund të muajit të heqë bllokadën për miellin kosovar. Por pavarësisht shpresave në kufirin që ndan dy vendet, situata mbetet e vështirë. Njoftohet se bllokada ka nxitur rritje të kontrabandës në kufirin mes dy shteteve, por edhe rënje të numrit të qytetarëve kosovar që tradicionalisht vizitojnë Shkupin. Sipas pronarëve të dyqaneve, kjo është reflektuar edhe në rënjen e shitjeve.